Një detaj të roqë i vëmendin disa javë më parë në rije që ngriti dyshime për një krizë të mundshme të miqësisë me Stefi dhe Mikelës. Ato nuk ndiqeshin në rjetet sociale dhe ende nuk ndiqen dhe kjo u kthye në titull të mediave roz. Megjithatë, as Stefi dhe as Mikela nuk reaguan lidhur me këtë dhe raportet mes tyre mbeten mister. Mirë po disa detaje janë vënë re së fundmi në postimet e Mikelës dhe Efi, gjë që ka ngritur aludime se marrëdhënia mes vajzave mund të jetë prishur për shkak të afrimitetit të Mikelës me Kiarën kohët e fundit. Po ju si mendoni lidhur me këtë gjë?